kërkojnë. Se kur ishivsha reality show, do me thonë shtetet tona fqinje, o martë ke interesant ku shoblo i madhë, që ka bojnë dhëmë të rëfime, dhe atakuon me njerëz. Aty na me njerëz nuk takuomi, aty vetëm e një zo, që i kina kërkesa tonë, ose do një loje caktume, ose... A ke marrë vesh kush folë aty që i thuët bloj madhë? Jo, nuk kam marrë vesh. Jo, mrejnë redaktor ditor. Nuk kam marrë vesh, nuk kam marrë vesh. Qëfar të thonë? Jo, nuk kam marrë vesh. Jo, nuk të thonë, aty për shamëll kemi kërkesa tonë, bëjmë porosi tonë, porosit për shamëll, ose nëse jemi smutë, ose nëse na duen teshat, apo... Adin, do më thonë kërkesa tona që i kemi çdo banor, na thrasin kur kemi...